Një vit pas tërmetit, nuk ka asnjë shenjë spitalit, rindërtimi I cilit duhet kishte përfunduar në qershor. Tërmeti një vit I më parë, la gjurmët e veta të shkatrimit në qytetin e Laçit. Prej atëherë, asgjë e mirë nuk ka ndodhur për qytetarët. Ata vazhdojnë të enden shtëpive me qera. Banesat atyre nuk janë ndërtuar dhe hajdutët e fatkeqësisë vijojnë të mashtrojnë. Sipas gjasave, godinat nuk kanë shans të ndërtohen edhe për 2 vjet të tjera. Ajo që I vë vulën dështimit qeverisë me procesin e rindërtimit është spitali I Laçit. Sipas premtimit të Edi Ramës një vit më parë, spitali sot duhet të ishte në punë. Por në të vërtetë, realiteti nga premtimet mashtruese të kryeministit në ikje është krejt ndryshe. Në vend të spitalit, këtu ka një grumbull inertesh. 50.000 banorë të zonës Kurbinit dhe përreth degdisen lesh, sepse hallet e njerëzve nuk janë nga agjentët e hajdutëve të fatkeqësisë. Gërmadat e spitalit Laçit janë një dëshmi se hajdutët e fatkeqësisë duhen dëshkuar me votë. Çdo ditë që na qeverisin është një ditë e shkuar dëm, është një vjedhje më shumë, një shpërfillje më shumë, një jetë e humbur më shumë.